أستغفر الله. O ju robë për të Allahut, sejdja është ajo e cila i largon hallet edhe dërtet e dunjas, por sejdja është ajo e cila do të valargon njerëzve hallin më të madh ditën kur do dalin para Allahut Azza wa Jalla. Atë ditë o ju robë për të Allahut, kur do të qëndrojnë para të madhit Zot te bareke ve teala 50.000 vite, do të shkojnë njerëzit tek Ademi alayhi salam, e tek Nuhi, e tek Ibrahimi, e tek Musa, e tek Isa, e Isai alayhi salam do t'ju thot njerëzve, shkoni tek Muhamedi, se ai është njeriu të cilit Allahu xhallahu ala ja kishte falë të gjitha mëkatet. E do të shkojmë të gjithë, edhe unë edhe ti do të jemi prezente në mesin e tyre tek Muhamedi sallallahu alayhi wasallam, dhe do t'i themi: ja Muhammed, ja Rasul Allah, ama tara ma nahnu fi, o i dërguar i Allahut, ai duke panë çfarë halli edhe në çfarë gjendje jemi, 50.000 vite të që duke qëndruar në kamp. E ma të shfa'lëna inda Rabbina, a nuk ndërmjetëson të këzoti in gjelle gjelalu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thot: ena leha, ena leha, unë jem për ata, unë jem për ata. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: do të shkoj tek arshi Allahu dhe do të bëj në sejdë. La ilaha illa Allah, sejdë jam. Do të bëj në sejdë për Allahun azza wa jalla, dhe do t'i lutëm Allahu subhanahu wa ta'ala që t'a bën ditën e ringjalljes. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i përgjigjet Muhammedit alayhi salatu wa salam duke i thënë: ja Muhammed, irfa' ra'sak was'al tu'ta' washfa' tushfa'. O Muhammed, ngritë kokën, lutu se lutja do të pranohet, ndërmjetëson se ndërmjetësimi do të hipet. E robër të Allahu, për ta përfunduar këtë hutbë të xumas, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: Allahu jalla jalalu ja ka bë haram zjarrit të xhehenemit ballin atij njeriu i cili bie në sejdë për Allahu jalla wa ala. Bismillahir rahmanir rahim, ala lillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ard. E dijeni se Allahut i bëjnë sejdë çdo gjë që është në qiellin e tokë, edhe dielli, edhe hëna, edhe ijet, edhe malet, edhe kafshët, edhe një pjesë e njerëzve. E thash atë që dëgjuat.